E si kurse u njoftua, 2 ditë më parë, Komiteti Ekspertëve ndërmori një tjetër vendim për kufizimet e reja gjatë festave të fund vitit, kështu ndalohet qarkullimi nga ora 20:30 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, duke nisur nga data 24 dhjetor deri në datën 4 janar, por si do të ndikoj ky kufizim i ri për bizneset, aq më tepër që jemi në prag festash dhe për një pjesë të qytetarve Krishtlindja, apo edhe nata e ndrimit të viteve festohej jashtë. Do ta diskutojmë këtë mas të re me Ilir Dushkaj, që është përfaqësues i shoqatës së bareve dhe restoranteve. Zoti Dushkaj, përshëndetje. Përshëndetje. Tashmë bare dhe restorante do të mbyllen më shpejt. Rreth orës 20:30 të mbrëmjes është ky vendim i zyrtar, por që me përgatitjet për punonjësit bie që mbyllja të nis pak më herët. Çfarë ndikimi do të ketë kjo? Pikërisht, kjo është një thik e ngulur akoma çik më thellë nga çishte. Por që në fund duhet zbatojmë ligjin dhe kjo do ishte do kishte një zgjidhje nëse shteti do na kompensonte, sepse ne vazhdojmë paguajmë qerat, punëtorët po punojnë me bazë të orëve të punës që bëjnë, pra sa më shumë hiqen orë na komiteti, aq më shumë do ulen në orët e punës, aq më shumë do bjerë pagesa, kështu që kjo është problemi, domethënë. Po, kur thoni kompensim, çfarë konkretisht kërkoni ju nga qeveria? Po, qeveria do të na kompensojë ato orë që ato na kërkojnë të mbyllin nga orari zyrtar që ne kemi. Kështu që kjo do thotë që të kompensohet pjesën e qeras, pjesën e pagës punëtorëve, të sigurimeve. Deri tani si ka ndihmuar qeveria pasi pandemia ka nisur që në mars, mbyllja ka patur mbyllje totale në muajt mars, prill, maj. Asnjë gjë. Shikoj, ne nuk kemi pas un paktën si biznes nuk e kam pas fare mbështetje. Është anashkaluar jo mbështetja 40.000 lekë që do jepe për punëtorët e mi nuk ka kaluar binte nga sistemi. Asnjëherë nuk ka shmarë dhe nuk kishte asnjë përgjegjës që të përgjigjte për atë munges të ardhësh. Besoj që edhe tani do jetë shumë e vështirë që kjo të bëhet. Po, ndërkaq keni një shifër për baret, restorante të cilat janë mbyllur për shkak të krizës gjatë kësaj periudhe? Tremë sa duke është e pamundur që të vjojmë këtë lidhe të drejt për drejt, Ilir Dushkaj, përfaqësues i shoqatës së bareve dhe të restoranteve, lidhur me ndikimin që do të kete ky biznes, kufizimi më i ri që u njoftua 2 ditë më parë nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, kur do të ketë, atëherë, rikthemi dhe njëherë, zoti Dushkaj, keni një informacion lidhur me baret, restorantet të cilat janë mbyllur gjatë kësaj periude, për shkak të krizës? Po janë mbyllur shumë, ka pas një numër të madh falimentuar, sepse normalisht me atë orar, sidomos bizneset që e kanë fokusuar punën në orët e pasdites së vonë, njerëzit nuk dalin pinë sepse janë punë deri në orën 5. Pastaj neve që punojmë tek pjesa e alkoolit nuk do të thotë që pjesa e alkoolit është vetëm clubbing, vetëm muzikë lart, pra ti mund të pish një gotë edhe në distancë nga një tavolinë në tavolinë tjetër duke ruajtur të gjithë distancat e kërkuara. Por që ne jemi të shumë penalizuar bashkë me klabet normalisht, por që ne nuk kemi atë dyndjen si që kanë klabet. Ne jemi bare që shesim pi alkoholike, koktele, distanca mes tavolinës nga tavolinë në tavolinë, kështu që nuk ka në një problem. Thjesht që ne problemi madhe kemi që në ato orare, ku njerëzit dalin për të pirë një gotë, ne nuk do e kemi më, sepse është ora mbyllis. Gjatë kësaj periudhe, më këti ju si pronari lokalit biznesit që keni, apo edhe bare, restorante të tjera, kanë reduktuar staf që do të thotë punojësit e tyre janë tjerë pa punë? Absolutisht që po. Jemi munduar që të gjejmë një zgjidhje që të normalisht, sepse dhe ne më përpara punëtorët janë punu në bazë të orëve të punës që kanë bërë, por që kjo do thotë një reduktim total i orëve të punës, që do thotë reduktim edhe i pagës. Por që një pagë duhet të plotësohet paktën me mbështetjen nga qeveria. Ju falenderojmë për intervistën. Faleminderit juve.